Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka refuzuar kërkesën e prokurorisë për të dëshmuar lidhur me kontratat e lobimit të Partisë Demokratike në SBA. Basha ka zgjedhur të largohet nga vendi, duke mos pranuar të jap asnjë detaj për burimin e 675.000 dollarëve që ka dhënë për lobim gjatë fushatës elektorale të vitit 2017. Edhe pse hetimet aktualisht janë aktive në SBA, Shqipëri dhe Skoci, Basha në një letër dërguar prokurorisë konsideron fletësirjen e organit të akuzës si të panevojshme, të pambështetur në ligj dhe të pambështetur në asnjë standard profesional dhe etik të hetimit. Unë dhe asnjë drejtues tjetër i Partisë Demokratike nuk kemi marrë në hetim dhe nuk kemi të pandehur në asnjë hetim, arsye për të cilën nuk kemi nevojë të informohemi dhe prokuroria nuk ka asnjë detyrim të informojë për të dhënat e verifikimeve që po bën. Kreu Demokrat nuk ka kursyer as akuzat për prokurorin, duke u shprehur se fletësirja ndaj tij është bërë për shërbime propagande politike dhe jo për qëllime hetimore. Fakti që një ftesë e tillë vjen 6 muaj pasi ju e keni marrë informacionin në fjalë dhe në një kohë kur ka filluar një fushatë keq informimi me natyrën dhe ecurinë e hetimit në fjalë, na bën të mendojmë se veprimi juaj është bërë jo për qëllime hetimore, por për shërbime propagandistike politike. Por nga foltorja e parlamentit, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla tha se Basha po kërkon ti shmanget drejtësisë, duke përmendur një investigim të ri sipas të cilit edhe dy rusë të tjerë janë të përfshirë në kompaninë që financoi Basha në fushatën e vitit 2017, Balla tha se kreu i PD-s nuk është sot në protest pasi shmangu prokurorin, ashtu si bëri në vitin 2007, kur u thirr për të dëshmuar lidhur me akuzat në aferën e rrugës së Kombit. Sot opinioni publik është njohur me refuzimin e kryetarit të Partisë Demokratike për të paraqitur në institucionin e prokurorisë. Plot 950.000 dollar, nga cilat Lulzim Basha ka arritur të justifikoj as 10% tyre. 90% e kësaj 950.000 dollarve janë të pa justifikuara sepse nuk kanë dalë nga Shqipëria, nuk kanë dalë nga financat e Partisë Demokratike. Dhe jo më larg se dje, një televizion kombëtar ka vijuar investigimin këtu në Shqipëri dhe tregon që janë dhe dy rusë, shtetase ruse tjera të përfshira në pronësin e këtyre kompanive guack që nga dashuria e madhe për Lulzimin, pas kanë përzgjedhur të mbështesin Lulzim Bashën për të financuar fushatat e nxirjes faqes Shqipërisë në mediat ndryshme amerikane. Në refuzim dhe në shmangje nuk është i ri, është përsëritës. Ju shmang hetimit dhe më pas gjykimit në aferën e rrugës Kombit vetëm duke çuar për ditë recetën e mjekut apo lejen për të mos lejen nga mjeku se ishte shumë smurë, nuk mund të shkonte. Kreu i Demokratëve këto dy ditë zgjodhi të ishte në Bruksel, ku krahas thirrjes së prokurorisë ka shmangur edhe protestën e opozitës përpara parlamentit.